Ndërkohë, Izraeli ka kryer sulme ajrore intensive mbi qytetin Khan Yunis në Gazën Jugore, ku banorët i përshkruan si bombardimet më të rënda të luftës. Banorët në zonat lindore të qytetit u është thënë nga ushtria izraelite që të evakuohen më tej në jug. Izraeli beson se disa lider të Hamasit janë në qytet, ku shumë civil janë strehuar pasi janë larguar nga veriu. Ministria e Shëndetësisë e Gazës, drejtuar nga Hamasit, ose të paktën 193 persona janë vrarë në valjen e fundit sulmeve izraelite. Të premte në forcat e mbrojtjes e Izraelit kanë vazhduar ofensivën e tyre kundër Hamasit.